Bismillahirrahmanirrahim. O Allah që na ke falë, na i shto mirësitë e panumërta, sepse ti na ke dhënë shumë të mira, na i shto ato. O Allah i plotfuqishëm, na ruaj nga sherri i shejtanit, sherri i insanit, sherri i krijesave dhe gjallesave që ti ke kriju. O Allah na jep të mira në shikimin tonë, në dëgjimin tonë, në të ecurit tonë, në të folurit tonë, në të menduarit tonë. Na i shto të mirat ja Rabbi. Allahumme neseluke berekat fi kulli shej. O Zot na jep bereqet në çdo gjë. O Allah, Na bë që të besojmë vetëm Ty dhe të mos mohojmë Ty. Allahumme inni eudhu bike minel kufri wal fakr. O Zot na ruaj nga mohimi ndaj Teje dhe nga varfëria. Na e shto pasurinë hallall dhe na mbro nga të këqijtë, na shoqëro me njerëzit besimtarë dhe të mirë.